se ekzistojnë probleme mbrenda ministrisë mes nivelit të politik, se kemi pa që një ministër ka dhënë më herët dorëheqje. Po. E kemi pa në të kaluamën që nuk kanë ndodhur sifar të lashesh në ushtri. Ka qenë një arsye që edhe një komunikim familjar, besoni që edhe tash ne po kemi çfarë është thënë publik. Edhe tash po kemi ne probleme të tilla që niveli politik një pjesë është që ta mbrojë me çdo kusht me fanatizëm vijën politike të një partie që e ka marrë krejt pushtetin dorë. Edhe një pjesë që do në mënyrë profesionale me i krypun të veta, e që që të kemi një farë lidhjet shkurt të atyre që e dirigjojnë që të me një fjallë, grupët e interesit kanë arritur që edhe në këtë pushtet të kryojnë lidhje me dikatë. Dini që një njëri prej distance, krejt pun t'i kryin në Kosovë, në qeverinë e Kosovës, në parlamentin e Kosovës, edhe kjo është publike, nuk është më më shep, dhe Jona Mihali krejt e regulon sistemin e këtushëm, e kanë bo njërën fantom, pse, se ajo du të dhe fjalimit, mi avë pregadit, deputet dhe cilë të kjo tha, që janë analfabet, e që edhe kur lezojnë, ju i keni po. Ka në tona partit. Po tash këta masi për e tash dhe dhe sa, po vreja bashkë. Tash u më shku, pas edhe dikur ka mujtë me pas në do një. Adin vishë një sanë kështu në mbrojtje të Dejonës, me paskon, une, ju me konë deputet, a kështu mujtë Dejona me ju gra që është dërnë? Jo, se aj që ka integritet nuk mënësh. Do të për aty pa integritet, aj ke pa deputete vetë vendosit që fare janë? Ka plot. Nisë edhe të partive tjera, po të vetë vendosit që po më interesën mu me pas kvalitet. Aj ke pa qëfar deputet? A bën vesh një... 3-4 vjetës dalin, janë si fjalim kur dalin e ledzoj një shkret. Mimoz, vesh për du t'ju them një element. Kemi qenë 20 vetë në një tavolin, edhe unë vi prej anës Gjilanit. Ju kam thonë, 5 deputet përmen një emrat e Gjilanit, më ishim i ditë që janë 4 vjetë po kalojnë, vishë përmen një 5 emra ju të Gjilanit, krejtë që jeni këtu, nuk kanë mujtë e i 5 një medalë se si avdi në emrat, se si kanë një pjesë madhe të në kur që kanë punë në parlamentin e Kosovës. Ata kërësisht kanë punë kërkat civil, shumica deputetve...